dhjetorin ditën kombëtare të rinisë Partia Demokratike përkujtoi në qytetin Studenti, aty ku 28 vite më parë filloi edhe lëvizja studentore, që solli edhe rrëzimin e diktaturës komuniste dhe pluralizmin në Shqipëri. Kreu i opozitës Lulzim Basha tha se kjo është dita ku ne nderojmë studentët e dhjetorit për kurajen për të sjellë lirinë politike për shqiptarët, ndërsa vlersoi lart Azem Hajdarin që, siç thot Basha, u bë shpirti i protestës. Lulzim Basha kishte një ultimatum për qeverinë e Ramës. Le ta japim sot nga ky shesh ultimatumin ton politik, si testament të Azem Hajdarit dhe studentëve dhjetorit 1990. Parlamenti shqiptar ose do të pastrohet nga krimi e dikthehet qytetarëve ose do të rrëzohet. Do të rrëzohet, do të rrëzohet. Ndërsa një nga figurat kryesore të dalën në atë kohë ish kryeministri Sali Berisha, risolli në kujtesë emocionet e atyre ditëve, ndërsa i quajti studentët e 90-s heronj të pamposhtur. Me të njëjtat nota vlersoi edhe protestat aktuale të studentëve. Në takimin e parë me Ramizalin, ky burr do t'i thoshte: nuk jam këtu për një gotë çaj më shumë. Dhe ju sot jeni në rrugë, jeni protest. Aty përfaqësoni prindrit tuaj, nënat tuaja, babalar tuaj, vëllezrit tuaj, motrat tuaja, interesat e tyre, interesat e shoqërisë shqiptare. Aktiviteti i demokratëve vijoi me homazhe dhe nderime pranë bustit të liderit të demokracisë Azem Hajdari. Prej vitit 2009, me vendim të marrë nga Kuvendi i Shqipërisë, 8 dhjetori përkujtohet si fest kombëtare në nder të gjithë studentëve të dhjetorit 1990 dhe gjithë rinisë shqiptare.